Të gjithë u ngritën në këmbë, kur në salë hyri paria e partisë. Në nduar tërkitje e me himnin kombëtar, nisma për Kosovën e nisi shënimin e 3 vjetorit të themelimit të saj. E punën dhe arritjet për krejt këtë kohë të ekzistimit të saj, ky subjekt për të pranishmit i tregoj përmes një video të përgatitur për këtë rast. Me të përfunduar rajon, në foltore doli njëri nga themeluesit e nismës, tani kryetari këshillit kombëtar të saj, Jakub Krasniqi, i cili tha se kjo parti e ka mbajtur fjalën dhe i ka qëndruar besnik Kosovës. Nisma socialdemokrate për Kosovën, në tre vjetorin e saj, beson edhe me fuqishëm në dëmën e drejtshme të shqiptarëve dhe të gjithë shqiptarëve të Kosovës. Edhe i pari nismës Fatmir Limaj tha se ndihet krenar për punën trevjeçare, duke theksuar inicimin për bashkim të opozitës dhe qëndrimin besnik ndaj parimeve të tyre. Edhe këtë herë nuk harroi kritikat për pushtetin aktual, për të cilin tha se po i vije fundi. Prandaj ka konflikta, sepse po atyre po përfogat, mashtrimet marrin fund, shpirtjet po përfundojnë. Prandaj edhe kam nisë e kam orë kanonin dore, pashoj shti për shti me kërku falje e me bazar me do. Madje Limaj kur e përmendi të ardhmën e më të vegjëlve, shpërtheu në lot. Niti i mangri dhe meza ime, lada të kërurën e pashoj të zonë të tyre. E shefja e deputetëve të nismës Valdete Bajrami kërkoj nga të gjithë drejtuesit e degëve në për Kosovë që të punojnë sa më shumë, tash ku zgjedhjet lokale po afrohen. Ajo dhe drejtuesit e tjerë të kësaj partie u shprehën të bindur përfitore, jo vetëm në për komuna, por edhe në zgjedhjet nacionale, duke synuar qeverisjen me vendin.